Gjatë ditëve të vërshimeve, këtyre ditëve të fundit, shumë qytetarë u ankuan se uji i krojit, uji i ujësjellësit, mban një aromë të papërshtatshme dhe bën jo të pishëm. Dhe natyrisht ankesat janë trajtuar nga institucionet, e kam përshtypjen unë, sepse sot ka qenë krejt e lehtë që t'ftojmë zyrtarët e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik që të na japin detaje edhe të na i përgjigjen kësaj pyetje. Është i pishëm uji i ujësjellësit në Kosovë? Natyrisht, gjithçka kuptojmë nga biseda me koordinatorin e qendrës së ujit të pishëm në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, zonjën Burbuqe Nushi Latifi. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Cila është aktualisht cilësia e ujit të krojit? Unë isha përgjigjën pyetjen që e bane pak ma herët Lorik, a është uji i pishëm? Po, definitivisht, uji i rubinetës është i pishëm. Kur them është i pishëm, i përmbush të gjitha standardet e përapame me regulorën fuqi që janë, udhëzimin administrativ që është në fuqi sot, i cili faktikisht e transpozon direktive në Bashkisë Evropiane për ujin 96%. Nga kjo kuptojmë se monitorimi i cilësisë ujit është 96% i njëjtë si kurse që bëhet në krejt shtetet e tjera Bashkisë Evropiane. Pra nuk është e lashe për ta konsumu? Po kur ndjet aroma ko pas kohë? Absolut. Në qëtë kohë, në kohën e vërshimeve nuk pritet me pas aromë nëse nuk ka ndonjë kontaminant, nëse nuk ka ndonjë ndocë, ndonjë kontaminant. Era mundet me ardhe dhe prej gripave të vjetër, të rjetit shpërndarës, po mundet me ardhe edhe prej gripave të sistemit të mbrendshëm të objektit ku shfrytëzohet uji. Do të thotë, mos pastrimi i tyre i rregullt, mos mirëmbajtja, komunikimi me ujra tjera, apo me ndocë tjerë sekundar, gjitha këto janë faktorë cilët ndikojnë në ndjenjes që ka erë apo ka shije. Po, me gjitha të, në raset caktuar, kur ka aromë, qytetari nuk e pi atë ujnë, e natyrshme, pra është diçka që duket, s'ka nevoj që të rrezikohet shëndeti, pas e ka pasur raste edhe këtyre ditëve që uji ka qenë paka shumë i turbullt, jo nga klori, një tjetër lloj turbullimi. Në këtë sens, bëhen analiza? Po, gjithsesi, ditët e fundit, pas shirave që kanë qenë, edhe pas vërshimeve, që kanë qenë rritjes e turbullirës në prurje, në burim të resursit ujor, përpunimi ujit, sistemi vjetër, gjypave të vjetër, nuk ka mujt me përbalu. Regulorja e lypë një NTU është standardi për turbullirë, kjo e ka të ikaluat njëshin dhe për këtë arsye e ndrën ngjyrën. Po kuptohëm se në aspektin shëndetësor, turbullira nuk është parametër shëndetësor, nuk ndikon shëndetin e popullatës, nuk ndikon shëndetin e njerëzit. Për kundër asaj, edhe pse është parametër shëndetësor, prapë se prapë duhet mi përmbush standarde, se uji duhet mi jep friski. Prej fëminisë kemi mësuar se uji është medium pa erë, pa ngjyrë dhe pa shije. Prandaj edhe është e lashe që të konsumohet kur i përmban këto... Nuk konsumohet, normal që nuk konsumohet. Unë e di se ju kur thuani se është i pishëm edhe nëse i ka këto probleme, në regull, dhe të njëjtën kohë e di që nuk thuani për të tjerët, apo mirë bleni uj të paketuar. Por në rrasët tila si t'ja bëjnë? Atëherë, nëse rrasësht në rubinetën tonë në shpe, vrehet e sheh me sy që ndronë gjyra nëse ka erë, normal që se cili për i nesh heziton me përdorate. Atëherë, prapë se prap këshilohen qytetarët që mos të përdoret përpije në kuptim të plot fjallet përpije, kërëdim se 2 litra maksimum i vinjerit për mërënda ditës është standardi që i kërkum për me konsumu uj përpije për me qeni shëndetëshëm, atëherë këshilohen qytetarët të përdorin ujin i cilë është i sigurt. Vetëm këto raste. Për kundër faktit, prape potencaj, për kundër faktit, se s'ka afekt ose impact, s'ka ndikim në shëndetin tonë. Kur testoni ujin e pishëm në Kosovë, për qëfare testoni? Për baktere, për ndotje të tjera?
Mirë, nëse më lejohet, pak ma gjatë me spjegu mënyrën e monitorimit, është plani monitorimit ose për cilës e cilësis ujtë për pije, analizohen parametrat bakteriologjik, parametrat kimik, analitik, dhe më thonë edhe metalit e randa, edhe materjet inorganike, edhe materjet organike, në përgjithsi kreçka përmban uje. Dim se uji nuk është vetëm H2O, po ka dhe edhe elemente dhe komponime tjera. Në planin e monitorimit, që është përse cilën zonë furnizimit, zonë e furnizimit është hapsina geografike në të cilën uje ka ID-në vetë, nuk ka oscilime më brenda vitit. Do më thonë, vjen për të njëjtit burim, ose trajtohet njëjt, edhe për një kohë të caktume, kalon në për gypat njëjt. Që kjo është zonë e furnizimit. Se cilën zonë përcaktohen numri i pikave matëse, si dhe frekvenca në varsisht nga numri i qytetarve që jetojnë aty, ose që shfrytëzojnë aty. E tash për me spjegu me numra, për shkakun konkretisht, kretu në Kosovë kemi 44 zona të furnizimit, në Prishtinë janë 13 zonat furnizimit dhe nuk janë gjithat njëjta, në varsisht për numrit banorve, ose në varsisht për edhe ma shume është në varne për sasis ujit që futet në atë zonë. Në njënën për zonave, për shamull zona e mënume për letësim të manipulimit tonë, ose të vëprimeve tona, për atë zeronishe, është faktikisht zona e pjesa e epër me qytetit Prishtinës, e cila furnizohet për Batllavës, është resursi Batllavës, dhe aty përcaktohen diku mbrenda ditës minimum 5-6 pika. 5-6 pika, mbrenda ditës, dhe më thonë frekvenca është në bazë ditore. Kështu që në qytetin e Prishtinës, në përgjithësi, mirën diku 10-15-20, në varsisht për i kohës, pika për monitorim, dhe se cila mostër për monitorim, dhe se cila mostër i ka analizën bakteriologjike, 8 parametra, analizën kimike që i ka 19 parametra, edhe analizën tjetër, R3-shi, ashtu qujtur të ne R3-shi, i cili mirët, po mdhe i cili përmban në vete, parametra inorganik, organik, edhe metalit e ronda, edhe komponimet tjera, cilat gjindër nëjë. Dhe në gjitha këto dalin deri më tash mirë? Deri me sot më nxes. Deri me sot më nxes, gjitha i kanë përmbush standardet e parapame. Sot, ujim Prishtin, i ka përmbush standardet e parapame. Kush i krynë këto teste? Do më thënë, bënë të gjitha të instituti i KSHP-ja, apo edhe në regjone? Po, plani monitorimit, thash në Kosovë, thash i kemi 44 zona, në realitet, përfëlloj ndryshe. Instituti është përgjegjës për monitorimin e cilësis ujit, është institucion i autorizum shtetëror për monitorimin asoj për cilësien e cilësis ujit për pije. I kemi përpos institutit qëndror, institutit kombëtar në Prishtinë, i kemi edhe 6 institutet tjera, kretur 7, 6 institutet tjera të në për regjione administrative në Kosovë, dhe më thonë për qytetet në dha, dhe se cili pytyne i kanë numër caktum të zonave. Kjo është monitorimi, i ashtu qytur, monitorimi ekstern, ose monitorimi kontrolus, cilën bëhat nga ana institutit, edhe instituteve rajonale. Më staharojmë të themë, qytetarëve të njoftojmë se nuk e bojmë veçna si institut, po monitorimin ose për cilën e bon edhe prodhusi, edhe vetë kompania. Ujësielësi, po. Dhe vetë kompania, cili në realitet, si pas udhëzimit administrative, ka obligative me bo monitorimin intern, prej burimit edhe dhejtë rubineta. Normal, ata kanë ma pak pika në vjetë, jonë ma shumë të koncentrum në trajtim, në përpunim të ujtë, në përkrejt fazat e përpunimit, deri sa ne, në institut, jemi të koncentrum në rubinetën, aty ku qytetari e merë ujnë me pi. Në fundit, udhëzimi jonë është, thash, ka transpozu direktivën, që është direktiva e bashkësisë evropiane, për një këtë që duna me thonë, është tap water directive. Do me thonë, është direktiv e ujtë në rubinetë, jo trajtimi, jo burimi, jo rjeti, po në rubinet.
Dhe mirë që po flasim për këtë gjë, do doja edhe pak të sqarojmë, sepse është një përshtypje e përgjithshme se testet për ujë të pishëm kryen atje në burim, edhe jo te rubineta, jo te konsumatori përfundimtar ai që e konsumon atë ujë. Në këtë sens, në këtë sens, po të përgjigjesh që këto më së paku bëhen në burim, më shumë ti bëhen në rubinet. Numerikisht, numri më i madh i mostrave bëhet në rubinet. Do doja që të bisedojmë në këtë sens me ato që ju i thatë krejt në fillim të kësaj bisede, përmendet gypat, mirëmbajtjen e tyre. Çfarë duhet bërë që të mirëmbahen gypat e ujësjellësit? Na... Se nuk është temë që diskutojmë shumë shpesh, ose fare. Fare nuk diskutohet. Kjo si përgjegjësi, me thonë traq, nuk është përgjegjësi e qytetarit. Përpos instalimeve të mbrendshme shtëpiake. Kjo është përgjegjësi e kompanisë dhe institucioneve tjera relevante. Mirëmbajtja, pastrimi i rrjetit është faktikisht ajo pika më e ndihshme kur punojmë në drejtimin e vlerësimit të riskut ose identifikimit të riskut, që është sot është puna kryesore që bëhet gjithka në Evropë, dhe më thonë fokusimi në vlerësim dhe identifikim dhe vlerësim të riskut, dhe ma të tje menajim të riskut. Gypat e vjetër, është shumë karakteristike se uji kur vjedhë në për gypa për një kohë gjatë e kryon biofilmin, një mas e ashtu qujtur biofilm. Në momente kur gypi është izbrast, ka ndodhë kër aplikohen restriksione, momente kër grypi është izbrast, aty në gjepat biofilmit, munden të, nëse mëjme thonë, të mshefën ndocit kryesisht bakteror, edhe ato rezistentor streptokoku, i cili për organizmin është kogja i keqë. Dhe kër vjen ujit është me presion, E merë me veti edhe rubinet edhe ngot. Që dhe thotë streptokokën mund të marrim nga ujësjellësi? Edhe prej ujësjellësi. E tani, si të sillet qytetari, kur ka reduktime ujë, që këto dit edhe në Prishtinë ka qenë prezente, si të sillet talë, ujën të rjedhë për disa kohë? Për kundër asaj që duhet, na duhet me pas kulturë me respektu, se kulturë është me respektu ujën, me mbrojt ujën, me kursy ujen, se djene nuk është problematika e ujit, nuk është vetëm të në Kosovë, është problematik globale. Stambolli po mbetet pa uj, ishte sot kryelajmë. Në këto raste, kur gypat jonë të zbrast, par një kohë gjatë, ma shumë se 4 dhe në 6 orë, atërë duhet të lihet rubineta të rjedh 5-10 minuta, deri sa të mushet komplet rjeti, edhe të derdhet faktikisht tamë. Të derdhet mbetjat që kanë mbetë, që i ka pru ujë, mbetjat në momentin e pa. Sa të rrezikshme mund të jenë këto për shëndetin? Të rrezikshme, kishte vetëm një herë, se kishim diskutu kushe disa, mirë po është problematika është se përsëriten, dhe vetë këto parametra kanë aftësi kumulative në organizëm, po të qërishë parametrat kimik, kanë kumulohen, grumbullohen, sedimentohen në organizëm dhe pastaj simptomatologia ose smundja lajmërohet në basë një kohë pak ma gjatë. Është kryesisht duhet me pas kujdes në metalet ronda. Në metalet ronda të cilat mundër me qenë burim, mundër me mbledh rrugës, për kunder fakti se nuk migrojnë shumë noj, mirë po mundet rrugës gjatë uthimit mundër me ardhë deri në gotë. Me mbledh rrugës metalet dhe me ardhë deri në gotë. Në përgjësi ka qëpar të diskutohet në raport me cilësin e ujit dhe janë disa pytje që nuk mund t'ju përgjigjen ju direkt, sepse nuk mbani përgjësi institucionale për to. Por, shumë ujësjelë se në bisedat të ndryshme, arri në një përfundim se nuk japim përgjigje të prera në pytjen a kemi gypat asbestit ende në Kosovë? Po, ka gypat asbestit. Thuhet që asbesti është kancerogen, dhe rridhemi është nëse uji i pijes në halon në pra ato gypa, sa rezikohet? Edhe a ka metoda për të mata? Po,
Po më kthen edhe një herë në diskutimin që kemi pas para një vjeti me strukturat qeveritare. Gypat e azbest, azbesti si azbest, fakt që është kancerogen, por nuk migron noj, nuk shkon noj. Nëse gypi azbestit është intakt, i padëmtum, uji që rjedh në për azbest nuk thith azbest. Dhe që aj uj nuk ka shans me pas, nuk është të thone me pas azbest me pina uj, me ujin me azbest. Azbesti është kancerogen vetëm në momentin kur punohet me atë gjyp, prehet, për shkak se gjatë punës është lirohet me ajrë, lirohen fibrat të cilat thithen dhe mas ne vendosen në mushkni. Do më thonë e gjenë vendin në mushkni. Azbesti si azbest nuk korespondon, nuk lidhet me ujin, s'kan miqësi shumë të madhe, me ujin direkt, nëse është gypi intakt. Azbesti është kancerogen vetëm nëse thithen fibrat, fibrat azbesti. Për nëse ndot të jenë në ujë dhe ato shkojnë në stomak, nuk banë problem, edhe kretesenca është që edhe Vjena bre ka 30% i ka azbest për jetin. Austria, Vjena i ka 30% azbest, mirë po duhet mu përkushtu në mirë mbajtjen e këtij rjetit. Vetëm në mirë mbajtjen e këtij rjetit, në mënyrë që mi mbrojt punëtorët që kanë me punu me ta. E qartë. Dhe pa tjetër, se me qënëse po flasim për sigurinë e ujit dhe na lidhet me vërshime tani, e pam se si mund të turbulohet i gjithë liqeni dhe më pas të këtë probleme deri të konsumatorit përfundimtarët, aji që hap krojnë dhe me rujnë. Natyrshëm të shkojnë mendjet, pyesësh, a pra është e sakt, është e drejt që në shumë liqene të tila akumuluese ndalohet rekreacioni gjatë berës? Me udhëzimin administrative dhe me rekomandimin nga ne, nga qendra e ujit, konkretisht nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, nuk është strikt e ndalume shfrytëzimi ose rekreacionin ato liçaje. Mirë po, është ndalume përdorja barkave motorike, përdorja detergjenteve, e qëka është ma kryesore, ma shumë se sa rekreacioni, është strikt e ndalume shkarkimet e ujrave të zezat, të cilat sot janë të na shumë evidente, gjithka. Nuk është përgjithsi as e kompanis, as e jona në institut, po është përgjithsi e strukturave cilat bëjmë planifikime, edhe nëse muj me thonë kështu shullë shqipë trash, atyne që ju lejojnë, i bo ato punë. Shqoni, pezojmë, liçeni Batllavës, për rreth liçeni Batllavës, janë një numër i tepërt i restoraneve të cilët nuk e trajtojnë ujrat e zeza, po të tërin e gjujnë në liçe. Qaj uj i liçenit nuk vjen të na, tjeni sigur, nuk vjen të na në gotë, me qenë se a i shkon në për 5 fazat për punimit. Bën telashe për kompaninë, se kushton investimet cilat për me ardhë deri te uji me vlera parametrike në përputhshmëri me udhëzimin administrativ, është një, na kushton tepër. Na krejtë të dimë sa kemi mundësi me investu, sa kemi mundësi resurse, sa resurs kemi material për me investu. Për këtë arsy, nëse më lejohet, normal, kisha shfrytëzu momentin me potencu se tashën fillim me respektu ujin edhe me rujt ujin, është kulturë. Kulturë. Kjo më këthen në fillim, më ledzimet e para, kur kom startu me ujin, kur persiant, kur kanë folë për ujin, e kanë konsideru si kultë. Edhe thojnë postjerash, persiant, jo që nuk pështyjnë, nuk urinojnë, nuk hudhin beturina, nuk e kesh trajtojnë ujin, jo ata vetë, po dhe tjertë nuk i lejojnë. Të më thonë ata e kanë respektu, në kohën e persianve, e kanë respektu ujin e kanë ngrit në nivel të kultit. Shumë kisha pas dëshirë edhe shumë punojmë në institut për me arritë që ta, për me ngrit vedien vetë qytetarit mas pari, mësë me hudhë, gjithdo sen nuk do të thot që e ban uje. Fakt që uje i ban shumë sende, po gjithë shka jo, po edhe... Në dokumentan edhe ka u gjen. Po pak ma shumë, nështë ta duhet
me ngrit vetdijen të vendimarësit edhe të ata që faktikisht i bojnë këtë rregullore, duhet mi zbatu këtë rregullore. Tani, edhe për fund, atë që thatë krejt në fillim se paga shumë ta parafrazoj vërshimet, nuk do të thotë se drejt për drejt ndikojnë në cilësinë e ujit që pranon konsumatori. Qa duhet të bëjmë? Nëse neve në ndikoj, qa do të thotë kjo dhe qëfar duhet të bëjmë? Nëse është pyetja drejtu me si qytetarë? Si qytetar? Ka shumë pyetje që ju drejtova jo si zyrtare, kështu që si do që ju keni përgjigje. Okej, si qytetar, po filloj për qytetarit. Si qytetar në duhet me pas kujdes. Duhet me pas kujdes në resurset tona. E diskutuam që uji nuk është problematik vetëm e Kosovës, po është problematik globale. Globale. Vetëm 1% e krejt ujit në botë është uji pishëm, që pihet. Do më thonë që ka mundësi mu pi. Nënën tjetër, që kjo keq trajtimi nga ana jonë si qytetarë, se edhe presidenti i shtetit është qytetarë i Kosovës. Po, pa tjetër. Nga qytetarë tonë, keq trajtimi që të në resurseve ujore, në kthehet bumerang në sot, ose para 2-3 dite që ka nëndove. Nënën tjetër, duhet që të vendosen institucionalisht të respektohen regulorët, të respektohen vendimet, konkretisht zonat mbrojtëse të resurseve ujore. Absolut, asnjëni për i resurseve tona ujore nuk i respektohen tri zonat mbrojtëse të cilat si kur tishin mu respektu, mu vendosë ashtu që shduhet, sot s'kishin pas telashe me ujen. Telashja kryesore është në përpunimin e ujet, në kushton neve, në kthehet bumerang, vetë shtetit, po më dojë halkë në basë halkë në kushton neve, se që kjo uj, për këtë arsy, me qenë se është turbulira, kjo është fenomen natyror, shirat, pullimi, ngritë turbulira. Mirë po, turbulira e naltë, teknologjia nuk mundet me ka përdi me e përpunu, për këtë arsy duhet me ndërprej, ose me zvoglu kapacitetin prodhus, nëse zvogluet kapaciteti prodhus, na vetë qytetarët mbesim pa ujë. Andaj, gjdo hapë, gjdo moment që keni kontakt me ujin, para mendoni se në basë 12 orëve ajo kam ju këtë juve. Qka do që të bëni sot? Te liqeni, te lume, te bunari, ajo kam ju këtë juve bumerang. E pi matuj, i bje kështu. Doktoresht, falenderoj që erdhe sot, po besoj se ishte rëndësishme që të dëgjojmë nga prizmi juaj gjitha këto këshilla. Falënderit edhe njëherë për ju them se instituti është pa ndërprerje në vëzhgim të situatës, po më dojnë monitorim, ju thash që është në bazë ditore kryet kjo punë, edhe për gjdo problematik ose që ndërlidhet me cilësi, mos të hezitojnë edhe qytetarët në lejmërohën nëse kanë të lëmshë. Në institut të lejmërohën? Në institut. Në regull.